Të në që për e lëmë pas kryeministri Kurti ka konfirmuar se në pikën kufitare me Serbinë Merdare, do të ndryshohet masa sigurisë për mallrat që nisen nga ky vend. Ai ka thënë se Qeveria ka ndërruar masën e sigurisë nga kufizimi plotë në kontroll të shtruar dhe në sigurim të skanerave të avancuar. Kur na vijnë skanerat atëherë ata vendosin në të gjitha pikat kufitare, por përderisa nuk na vijnë, ne do të hapim vetëm një pikë kufitare e cila do ta ketë kontrollin e shtuar, pasi masat që kemi janë masat e sigurisë, shprehu Kurti. E me këtë vendim të Kurtit e ka mirëpritur dhe ndërkombëtarët. Ambasadori amerikan Jeffrey Hovenier u shpreh kënaqur me vendimin për heqjen e ndalimit për mallrat serb. Jam i kënaqur me vendimin e qeverisë së Kosovës për heqjen e ndalimit për mallrat e gatshëm të importuara nga Serbia. Ky është një hap i rëndësishëm drejtimin e duhur për Kosovën në rrugën e saj drejt integrimit evropian. Ne vlerësojmë partnerët tanë ndër komtar për përpjekjet e tyre të vazhdueshme për të promovuar tregtitë e lirë në rajon, tha Jeffrey Hovenier, ambasadori i SHBA-s. Gjermania që insistoi në heqjen e kësaj mase madje kërcënoi Kosovën me përjashtim nga procesi i Berlinit, gjithashtu mirëpriti vendimin. Tregtia e lirë jo vetëm që nxit ekonominë lokale dhe rajonale, por gjithashtu hap dyert për pjesëmarrjen në iniciativa rajonale dhe europiane, tha John Rod, ambasadori i Gjermanisë.